Le të zgjidhim tani këtë ushtrim. Gjeni ekuacionin e cilindrit, ne bi drejtuese C me ekuacion x katror plus upsilon katror baras me 4, z baras me 0, dhe një përftuese paralele me vektorin A, me koordinata minus 3, 2, 1. Pra, le të zgjidhim se na është dhe një sistem koordinativ, x, o, upsilon, z. Në hapsirë. Dhe këtu në është të dhenë një cilindër, i cili ka përbili drejtuese, rrethin që ndodhet në planin x, o, y, rrethin me ekuacion x katror plus y katror baras me 4, pra vija drejtuese e këti cilindri, është vija c me këto ekuacione, x katror plus y katror baras me 4, edhe z i baras me 0. Z i baras me 0 është plani x, o, y. Pra prerja e këtyre dy në jetë këtë vijin drejtuese c. Dhe një vektor, a, vektori a, a zemë se shky, vektori a, paralel me përftuese, nëse përftuese e cilindrit është paralel me vektorin A. Dhe koordinatat e vektorit A janë minus 3, 2, 1. Vektori A, pra ka koordinata minus 3, 2, 1. Duam të gjejmë me ekuacionin e këtij cilindri. Atëherë veprojmë në këtë mënyrë. Marrim në cilindër një pikë M, me koordinata x, y, z. Pra pika M, ka, me që është një pikë e çfarëdoshme e si përfaqes cilindrike, atëre, koordinatat e saj i shënojnë x, y, z. Tani, nga pika M, ndërtojmë një përftuese. M, N. Përftuesja M, N është paralele me vektorin A, sepse thamë që ky cilindri ka përftuese paralele me vektorin A. Pra M, N paralele me vektorin A. Ani, pika N, koordinatat e pikës N, i shënojmë x prim abscisën, y prim ordinatën, edhe aplikata do t'je 0, me që nëse pika në ndodhet në planin x o y, pra aplikata 0. Atëre vektorin më në, gjejmë koordinatat e vektorit më në, koordinatat e vektorit më në. Janë x i nës minus x i nës, x i nës minus x i nës, ypsilon i nës minus ypsilon i nës, edhe z i pikës në minus z i në pikës në. Baras, x i në nësë thamë e shmuam x prim. Atër x prim, minus x tja është afshisa e pikës më, ordinata do jenë y prim minus y, dhe aplikatat 0 minus, sepse e kjo z i mesë, thamë është 0, 0 minus z i mesë është 0. Pra këto do jenë koordinatat e vektorit më në. Vektorit më në është paralel me vektorin A. është paralel me vektorin A. Kjo do të thotë që ekziston një numër lanta, pra ekziston lanta, i tili që vektorit më në tjeti barabart me lanta e ra.
lënda e vektorin A. Ose ndryshe në koordinata do kemi x prim minus x, në, pra të zësojmë vektorin me në, y prim minus y, edhe minus z, se 0 minus z, ben 0, minus z, baros, lanta, edhe vektorin A, minus 3, 2, 1, minus 3, 2, 1. Ose, ndryshe, kë mund të shkruhet dhe kështu, lanta, i shumë zonë të 3, këto, e do tjetë minus 3 lanta, pastaj 2 lanta, edhe 1 lanta ose lanta. Atëre që 2 vektorë të jenë të barabartë, duhet që koordinatat e tyre përkase të jenë të barabartë. Atëre që këtu nxjerrim që x' minus x baras me minus 3 lanta, pra formojmë këto ekuacion. X' minus x baras minus 3 lanta, minus 3 lanta, ypsilon prim minus ypsilon, ypsilon prim minus ypsilon baras me 2 lanta, edhe tjetra minus z baras me lanta, minus z baras me lanta. Që këtu, nga kjo ekuacion e fundi, nxjerrim që lanta e barabarte me minus z. Kur themi minus z baras me lanta, vasve ti simetrike të barazimeve, kjo do të thotë që lanta është e barabarte me minus z. Atëre, këtë vlerë të lanta, se zërësojmë në këto dy ekuacionet e para, të marim këtë sistem. X prim, minus x baras minus 3z, x prim minus x baras minus 3z, pra në vend të lantës do vëm minus z, pra në edhe një jetë këtu duhet minus z, minus z, ypsilon prim minus ypsilon do tjetë 2 lanta, pra 2r minus z, ose që këtu nxjerrim kështu, x primi baras, këtë minus x-in e kalojmë këte, edhe kryojmë edhe këte shumë, këtë minus x-i kur kalojmë janë dhe vete x, kjo do bëhet plus 3z, plus 3z, pra x primi, në doli barabart me x plus 3z. Nërsa ypsilon primi, në dalë ypsilon, se kalon kjo, minus ypsilon, ypsilon, minus 2z, minus 2z. Nga në tjetër, pika në, thamë, ndodhet në rejtim me ekuacion x 4 plus ypsilon 4 baras me 4, x 4 plus ypsilon 4 baras me 4. Atëre, koordinatat e pikës në vërtetojnë ekuacionin x 4 plus ypsilon 4 baras me 4. Zvënsojmë në ekuacionin x 4 plus ypsilon 4 baras me 4, zvënsojmë koordinatat e pikës në. Atëre, do kemi x prim në 4 plus ypsilon prim në 4 baras me 4. X primi, y primi janë koordinatat e pikës në, abscisa dhe ordinata. Nështë a zero nuk e vene, se zero e z, atë dhe të të dalë, zero nuk vendosë. Ta një zënësojmë, në vend x primi, dhe më këta, x plus 3z. Atër e do kemi x plus 3z, e gjitha në 4, plus në vend y primi, dhe më ypsilon minus 2z, atëre plus ypsilon minus 2z, e gjitha edhe kjo në 4, baras me 4. Në një zhvillojmë,
Tu kemi A plus B gjithan 4 orë, tu kemi A minus B gjithan 4 orë. Në basë atyre formulave, në mund shkruajmë, kjo është X 4 orë, pra e para në 4 orë, plus pasaj 2 fishi I prodhimit të kufisë së parë me të dytë, pra 2 RX R3Z, plus kufiza tjetër në 4 orë. 3Z në 4 orë. Po kështu dhe për këtë tjetër, ne zhvillojmë dhe këtë. Kjo do tjetë e para në 4 orë, y në 4 orë, minus 2 fishi I prodhimit të kufizës së parë me kufizën tjetër 2Z, plus kufiza e dytë e gjitha në 4 orë. Barës me 4, barës me 4, kjo te nuk një. Kryejmë edhe njerë këto vetrime, për ti si janë në trajtë regullë këto monohet, edhe do kemi x 4 orë plus 2x r 3z, bëjmë 6xz, 2 r 3, 6xz, shënojmë këto pjesët shkronjore, kështu si qa. Ndërsa kjo, plus, do bëjmë 9z në 4 orë, se do dalë 3 në 4 orë, 10 në 4 orë, 3 në 4 orë bëjmë 9, 10 në 4 orë. Kjo mbetet si qashtë, y 4 orë, këtu kemi 2 r 2, 4, y z. 4, y z. Plus, edhe kjo, 2 z e gjitha në 4 orë, do të dalë 2 në 4 orë, r z në 4 orë. 2 në 4 orë në 4, z 4 orë. Barës, prapë me 4. Edhe njerë, I reduktojmë nëse kemi monomen gjashëm, shkruajmë të parin x 4 orë, plus, pastaj shënojmë y 4 orë, pastaj plus me z kemi 9 z 4 orë, edhe 4 z 4 orë këtu, bëjmë 9 plus 4, 13 z në 4 orë. Dhe me dhe këto të tjerat, është plus 6 x z, 6 x z, është dhe kjo minus 4 y z. Barës me 4. Pra ka një lidhje me këta ushtrime, ky është ekuacioni I cilindrit, ose I sipërfaqes cilindrike, që ka vijën drejtuese, vijën me ekuacione x 4 orë plus y 4 orë barës me 4, z barës me 0, dhe përftuset e ti janë paralele me vektorin a, me koordinata minus 3, 2, 1. Pra ka një lidhje me këta ushtrime. Nëse ju përqenë kjo mënyrë zgjidhje, ju mund bëni subscribe për të parë dhe video të tjera në kanalin tim në YouTube.